Amerika nuk do të toleroj i taksën dhe i prodhimeve të Serbis. Kshili i Sigurisë Komtare dhe Departamenti i Shtetit u a kanë bërë me di e autoriteteve Kosovare se tarifa duhet të hiqet sa më parë. Plan Kosova ka siguruar mesajin prej të të pika shkuthuet se taksa është vendosur pas një konsultim me shëbat, diris a shprehet zhgënjimi i thejl që dhe pas letrës e presidentit Donald Trump drejtuar homologut Kosovar Hashim Thaci nuk pati reflektim pozitiv nga ana e qeverisë e Kosovës. Në këtë situatë, Amerikanët me ultimatum po kërkojnë pëzullimin e më një hershëm dhe tarifes me mundësin që të rivendoset në rast se dështon marvesha me Serbin. Shëva, bën me dhije se mbështetja e saj për Kosovën nuk është e pak kushtëzuar, andaj nëse tarifa nuk suspendohet urgjentisht, Shëva du të suspendoj asistencen në fushën e sigurisë, pra mbështetjen për fësëkën. Për më tepër alarmohet se Kosova me sjelljet e saj të papërgjithshme po rrezikon seriozisht miqësinë me SBA-t. Washingtoni thotë se Kosova për momentin e bart barrën në rrezikimit të dështimit të dialogut, ndërka që konfirmon se arritja e marrëveshjes është interes strategjik i vendit më të fuqishëm në botë. Në rast se marrëveshja dështon për shkak të Kosovës, barrën e përgjithësisë dhe pasojat do të bëhet vetë Kosova dhe individët përgjegjës për këtë dështim. Një përgjigje për këto kushte, pa i përmendur me emër edhe Krye Ministri Ramon Sharadinaj në përmjet një postimi në rjetin social Facebook. Vendosja takses në i produkteve të sërbis nuk ka përqëllim pengimin dhe prolongimin e arritjes o marveshjes gjithë përfshirë legjërisht obliguese me sërbin, që rezultan me njohje. Për kundra zi, qeveria e Kosovës do të apezullon të përkosisht taksen vetën pas garancës në dërkomtare se do të ulimi për të nënshkruar marveshjen për e cila do të rezultaj me njohje në reciproke. Mëteja i këmgullë se derisa ka vetëm sugjerime dhe dialog që nuk jep asnje fryt atëherë herë dhe taksa prej 100% e vendosur ndaj produkteve serbe do të qëndrojnë në fuqi. Ndërko kreu i kuvendit, Kadri Veseli që sikur Haradina ishte krenuar të ketë vendosur takse nuk pranoj të komentoj letre në Amerikës.